94 minuta shënon ora në këtë çast, ne jemi rikthyer sërish në këtë transmetim të drejtë për drejtë të programit thuaj mirëmëngjes. Jemi në pjesën e tretë të programit ku si gjithmonë ne kemi hapësirën e të ftuarit të ditës. Sot siç e kemi lançuar, do të lidhemi me Bashkinë e Pogradecit. Kishim planifikuar një tjetër lidhje në fakt me drejtoren e Drejtorisë e Emergjencave Civile, por do të bëjmë tani një lidhje me këshilltarin për mediat, me Artin Halilin, për të mësuar rreth situatës në Bashkinë e Pogradecit për shkak të rreshjeve të rëna gjatë javës së kaluar. Si është situata për momentin në këtë bashkim? Mirëmëngjes Arti. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe në studio edhe pse kështu virtualisht. Në fakt duhet të themi që ka ndodhur një ngjarje e rëndë mëngjesin e sotëm në Bashkinë e Pogradecit dhe na raporto pikërisht për këtë. Prandaj edhe drejtoria e emergjencave civile mungoi në këtë ditë të drejtë për drejtë, siç e kishte planifikuar dhe ju, për shkak se tashmë është në terren tek pikërisht banesa e cila është djegur në fshatin e Vërdovës. Mëngjesin në orë të parë të këtij mëngjesi, e cila dyshohet paktën paraprakisht që ka marrë flak si pasojë një shkëndije elektrike, dyshohet gjithashtu që një rezistencë jetë për shkak të këtij zjarri dhe për këtë arsye është le të themi djegur një pjesë e banesës dykaçe, pothuajse rreth 50-60% e saj, ndërkohë që një banor i saj që jetonte në katin e dytë fatkeqësisht ka humbur jetën si pasojë asfiksisë dhe flakëve të zjarrit. Pavarësisht se forcat zjarfikse të cilat janë në le të themi janë në jurisdiksion e bashkisë kanë ndërhyrë që në orët e para të mëngjesit, ka qenë e vështirë në fakt për të reaguar shpejt edhe për shkak të terrenit të vështirë edhe për shkak të situatës krijuar nga prania e akullit dhe dëborës, por gjithsesi pavarësisht punës bërë nga ana e tyre është arritur që të shpëtohet një pjesë e madhe e banesës, sepse banesa pothuajse në atë godinë ka qenë katër banesa, një banesë dykaçe me katër hyrje, ku të paktën vetëm njëra prej tyre, kati i dytë është djegur tashmë dhe kati i parë njerëz në masën 50%. Fatkeqësisht kemi edhe një viktimë dhe grupi tashmë i emergjencave civile është në terren duke bërë edhe verifikimet për kace për të marrë gjitha masat tashmë për qoftë për strehimin e familjarëve, qoftë për të bërë dëmshpërblimin e tyre më pas nëpërmjet vendimeve të Këshillit Bashkiak apo edhe për gjetjen e një zgjidhje të shpejtë në momentin në cilat jemi pasi jemi në një situatë me temperatura goxha të ulta dhe një situatë emergjente ku nuk mund të lëmë njerëz jashtë. Fatkeqësitë të tilla ndodhin. Në fakt askush nuk do që të ndodhin fatkeqësi të tilla, por ndonjëherë qytetarët këtu përfitojnë edhe nga rasti që t'i bëj apel të tregojnë shumë të kujdesshëm me sidomos me pajisjet elektrike të cilat përdorin në shtëpi apo kur vën re që kanë një rrjet elektrik të amortizuar i cili mund shkaktojë dhe masë ose defekte elektrike të cilat shkaktojnë më pas edhe pjesën e ndezjes së zjarrit siç ka ndodhur edhe në këtë rast. Prandaj do duhet që tregojnë shumë kujdesshëm, sidomos edhe ata të cilët në fakt ngrohen me gaz, pasi nuk kanë munguar të paktën për gjatë vitit kaluar edhe rastet kur ka pasur rrjedhje gazi dhe janë djegur banesat dhe në këtë rast ka pasur ndime kujtë. Sa keq e kemi nisur ditën me një lajm të tillë, me një humbje jete, por do duhet ta thoshim një gjë të tillë sepse ne e kemi lançuar që do të bënim një lidhje me drejtoren e Drejtorisë Emergjencave Civile për të folur për situatën. Mirë, e lëm pas këtë ngjarje të hidhur dhe do të flasim pak për situatën, si situata për shkak të rënjes së rreshjeve të borës. Në fakt janë ndërprerë rreshjet e borës, por temperaturat e ulta që kanë shoqëruar gjithë rajonin juglindor kanë krijuar probleme për me ngricat, me shtresën e akullit. Si situata në qytetin e Pogradecit, por edhe në zonat e thella. Kemi problematika për momentin. Sigurisht, tashmë rreshtet e të borës kam ndalur, siç dihet tashmë, siç kemi mësuar që më pas ato fillojnë të konvertohen dhe në akull për shkak të uljes së temperaturave dhe në fakt kemi pasur temperatura goxha të ulta për gjatë dy ditëve të fundit, të cilat arrinin deri në -15 gradë Celsius për gjatë orëve të natës dhe orëve të para të mëngjesit, që kanë shkaktuar më pas edhe shfaqjen e shtresave të akullit. Sa i përket për të marrë me radhë, sa i përket situatës në qytet, kemi të bëjmë me një lëvizje automjetesh normale. Kështu kanë qenë që ditën e parë që kanë rënë rreshtet e borës për shkak se shpunuar nga ana e firmës pastrimit për kriposjen e aksave kryesore për qarkullimin e automjeteve, ndërkohë që po ashtu që ditën e parë është punuar njëkohësisht edhe me punonjësit e ndërmarrjes së punëve publike, punonjësit e gjelbërimit, bashkë me punonjësit e firmës pastrimit për të bërë të mundur edhe hapjen e trotuarëve, sidomos fillimisht puna është përshëndruar tek sepse ka pasur një
dhe themi edhe një sqarim që do duhet të bënim qytetarëve në këto raste, të cilët në çdo kohë raportonin që do duhet pastrojë rrugica ose trotuari i tyre, ndërkohë që fokusi jon fillimisht ka qenë tek hapja e trotuareve kryesor, rrugëve kryesore, aty ku kam shumë lëvizje të qytetarëve, sidomos në zonën e tregut, zona agjencisë apo edhe në zona të tjera. Në ditën e parë e gjithë puna është fokusuar tek hapja e trotuareve kryesore, më pas në ditën e dytë dje është futur në rrugët e brendshme, po ashtu ato janë kryesore, por disi më pak të qarkullueshme, dhe ditën e sotme do të vazhdojmë po ashtu puna për të pastruar dhe pjesën e mbetur tashmë të trotuareve, të cilat në fakt janë përfshirë nga akulli. Njëkohësisht, përveç së largimit të stresave të akullit, bëhet më pas edhe kriposja e tyre në mënyrë që të, për një farë kohë të mos kenë mundësi të ngrihen sërish. Unë i mirë kuptoj gjithë qytetarët në këto momente, të cilët edhe mund të ankohen për situatën e krijuar, por realisht ne po punojmë me të gjitha kapacitetet e mundshme për të bërë të mundur çarkullimin normal të tyre. Gjithashtu kemi bërë apel që në rast se nuk kanë punë, sidomos të moshuarit i herë, nuk kanë se të dalin nga shtëpia, mund të qëndrojnë në shtëpi dhe kështu evitojnë daljet e panevojshme, sepse mund të ndodhë që të ketë dështresa akullit në zona të ndryshme dhe të shkasin dhe të krijojnë probleme më pas për shëndetin e tyre. Prandaj në rast se nuk kanë punë, më mirë të qëndrojnë në shtëpi sesa të dalin dhe të pësojnë fraktura më pas në një moment të caktuar. Nërse asaj përket situatës në zonat e njësive administrative, sigurisht në ditët e para të reshjeve të të borës, e cilë u shoqërua edhe me një erë të fort, ka pasur problematika. Në ditën e parë të reshjeve të të borës, kemi pasur probleme me energjinë elektrike në zonën e Dardhasit, në zonën e Udënishtit dhe në Proptisht. Është punuar për gjithë kohës nga ana e grupeve të OSHE-s dhe një ditë më pas është rikthyer energjia në Dardhas dhe në Udënisht, po ashtu në mbrëmje është kthyer më pas edhe në Proptisht për shkak se njësia administrative e Proptishtit furnizohet me energji elektrike nga Fidri i Librazhdit dhe do duhej që të vinin grupet e punonjësve nga OSHE-ja Librazh për të bërë të mundur këtë ndërhyrje. Në momentet që flasim, sa i përket pjesës furnizimit me energji elektrike, të gjitha njësitë administrative dhe qyteti janë të furnizuara 24 orë, pra nuk kanë probleme në këtë drejtim. Sa i përket pjesës lëvizjes dhe çarkullimit të automjeteve, sigurisht që në njësitë administrative edhe për shkak mungesës së infrastrukturës ka problematika të cilat shkaktohen në çarkullimin e automjeteve, ka vështirësi për lëvizjen e tyre, prandaj përgjatë gjithë këtyre ditëve ne kemi bërë thirrje dhe kemi apeluar bashkë me kryepleqt, bashkë me administratorët e njësive administrative që çarkullimi i automjeteve të bëhet vetëm me përdorimin e zinxhirëve. Për momentet që flasin nuk kemi asnjë fshat të izoluar. Në ditën e parë kemi pasur problematika me fshatin e Bishnicës, por është punuar gjatë gjithë ditës atje dhe më pas është bërë mundur hapja e rrugës, pra largimi i sasisë madhe të dëborës, e cila i kalon të 30 cm nga rruga, dhe sërish çarkullimi si në këtë zonë, si në shumë zona të tjera bëhet nëpërmjet të përdorimit të zinxhirëve. Më e vështirë situata ka qenë në disa fshatra të njësisë administrative të Dardhasit, si që janë fshatrat Dërdush, Strëkanj, Osnat, ku për shkak edhe të erës së fortë e cila ka shoqëruar reshjet e të borës në disa zona të ndryshme, ka pasur grumbullim të sasisë të borës më të lartë. Për shkak të erës, nga ajo grumbulloi në vend dhe arrinte në trashësinë të paktën e 1 metër. Jemi munduar të ndërhyjmë me mjetet fadroma, sepse sigurisht ai që mund të thotë që kemi dërguar për pastruese të jetë sigur që kjo nuk është e vërtetë, sepse bor pastruesja nuk mund të punojë në një vend ku nuk ka infrastrukturë rrugore, sidomos asfalt, dhe punohet vetëm me fadromat që të bëjnë largimin e pjesës të borës nga sipërfaqja e rrugës dhe më pas kriposja e saj. Jemi munduar që të jemi në çdo fshat, referuar edhe faktit apo dhe sasisë mjeteve që kanë në dispozicion bashkia e Pogradecit, por them që në zonat ku nuk kemi pasur mundësi të ndërhyjmë me borpastruese, kemi ndërhyrë me hedhje kripe. Dhe themi që tashmë kemi një çarkullim mbas së disi të vështirë, por kemi një çarkullim të hapur. Të gjitha njësitë administrative komunikimin me fshatrat e kanë të hapur dhe në këtë rast lëvizin vetëm mjetet të cilat kanë përdorim zinxhir dhe sigurisht mjetet të larta. Sa i përket Ardit, lutem, sa i përket zonës së Mokrës, duke qenë se është zona më malore, ka probleme për momentin? Për momentin vështirësi ose ka vështirësi vetëm në çarkullim. Pra mund të lëvizet vetëm me automjetet, të cilat do duhet të përdorin zinxhir dhe automjetet të larta. Nuk mund të lëvizet me automjetet të vogla sigurisht, por edhe në rast se do lëvizet me automjetet të vogla do të jenë pak të rënda në peshkur i thon fjalës, me energjinë elektrike janë okay, gjithashtu edhe procesi mësimor në shkolla nga gjithë informacionin.
Sa i përket në qytet, nuk është ndalur në asnjë moment. Tashmë shkollat e qytete kanë të zgjidhur pjesën e ngrojes nëpërmjet sistemit qendror me kaldaj ose me stima, si quhen ndryshe. Kemi bërë të mundur furnizimin në çdo kohë me lëndën ndjekëse të këtyre shkollave dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Edhe në nisjet administrative ku ngroja bëhet me dru, ka furnizim të vazhdueshëm me lëndë rrugësore, në asnjë moment nuk ka pasur mungesë të tyre. Mund të ketë pasur mbase, sepse kjo është një diçka që vendoset më pas nga ana e zyrës arsimore dhe jo nga bashkia e Pogradecit, sepse bashkia e Pogradecit ka vetëm pjesën e kopshteve. Mund të ketë pasur mbase një shkurtim të orëve të mësimit me pak minuta për shkak edhe të temperaturave të ulta, por procesi mësimor ka vazhduar normalisht. Mbase në zonat e thella, në zonat e thella pikërisht do të ndalesha. Gjatë së premtes ka qenë pezullim i mësimit në disa nga fshatrat e njësive administrative si Proptisht, Trebinj, ka patur edhe Nesa, ndoshta në transportin e mësuesve dhe mësimi ka nisur në disa raste, në disa fshatra edhe me vones. Në informacionin që ti ke, kemi ndonjë shkollë sot që e ka pezulluar mësimin apo mësimi vjen normalisht? Jo, sot nuk kemi asnjë shkollë që e ka pezulluar mësimin, mbase ditën e premte thash, duke qenë se edhe zyra arsimore ose edhe për vetë faktin që edhe lija jonë... Ishte dita e parë e rreshjeve ndoshta dhe krijoi problematika. Pasur një pezullim përkohshëm mësimit ditën e premte, por sot të paktën nga gjitha informacionet që un kam në të gjitha shkollat e Mokrës zhvillohet procesi mësimor. Thash mund të ketë një shkurtim me disa minuta të orëve mësimore për shkak të temperaturave të ulta dhe që jemi duke u përballur, por procesi mësimor është duke u zhvilluar në çdo godinë të shkollave që janë në bashkinë e Pogradecit. Kjo edhe për vetë faktin që mësuesit edhe me vështirësi duhet theksuar kjo dhe unë dua të shpreh një falënderim qoftë për mësuesit, qoftë edhe për ata që drejtojnë mjetet për të shkuar atje, sepse në këtë situatë sigurisht rrezikojnë edhe jetën e tyre. Mësuesit edhe pse mund të kenë shkuar me disa minuta më vonesë, në Proptisht është duke zhvilluar procesi mësimor, në Trebinj po ashtu edhe në zonën e Velçanit, e cila sigurisht është një zonë më e thellë. Duhet marr parasysh që ka edhe mësues të cilët janë nga këto zona të bëjnë të mundur nisjen e procesit mësimor, edhe pse mund të mbërrin disi më vonesë mësuesit e tjerë që në fakt nisen nga zonat e qytetit. Por mësimi është të paktën deri në këto momente që flasim, është normalisht. Në rast se do të kemi sigurisht informacion të më vonshëm, sepse ende mbas nuk është grumbulluar informacioni i duhur ose i fundit nga ana e njësisë ose zyrës arsimore Pogradec në lidhje me situatën e sotme, por të paktën deri tani un kam informacion që mësimi është duke zhvilluar normalisht. Po do të kemi informacione dhe do t'i updatojmë këto edhe gjatë edicionit informativ të lajmeve në ekranin e RTS Korçës për të bërë kështu një pasqyrë të gjithë problematikave apo situatës që është në të gjithë qarkun e Korçës. Në akset nacionale, situata është e mirë, me përjashtim të orëve të parë të mëngjesit, kur zona e qafë Ploqës ose zona e qafë Thanës shfaqin shtresat të akullit për shkak të uljes e temperaturave dhe sigurisht të erës që frynë, por me sa kam informacion, firmat e kontraktuara nga ana e qeverisë shqiptare kanë bërë kriposin e tyre në orët e parë të mëngjesit dhe gjithsesi do duhet që qytetarët të tregojnë kujdes, sidomos në zonën e qafës Ploqës dhe zonën e qafthanës. Por i gjithë informacionin që un kam pasur për gjithë fundjavës, duke marr parasysh edhe faktin që edhe ju besoj keni parë Korça ka qenë të mbushur me të ardhur nga Tirana dhe qytetet e tjera të Shqipërisë, por gjithashtu edhe Pogradeci. Aksi ka qenë i hapur dhe qarkulloi pa asnjë problemi. E rëndësishme është që qytetarët të pajisen me goma dimrore, ku i thon fjalës, dhe të mos arrin në probleme të cilat sigurisht mund të shkaktoj më pas edhe probleme në qarkullimin e tyre. Edhe të ndjekin ato këshilla që ti dhe edhe në fillim të bisedës, qoftë për mënyrën e qarkullimit, për shpejtësinë që me të cilën duhet të lëvizin, por edhe përdorimi i zinxhirëve në zonat që ti ke përmendur pak më parë, ato që janë pak më të largëta për të mos krijuar kështu probleme në qarkullim. Mirë, të falenderojmë Artin për gjithë informacionin dhe pasqyrën që ke bërë për situatën në të cilën ndodhet bashkia e Pogradecit për shkak të rreshjeve të borës të rëna gjatë ditëve të fundit edhe temperaturave të ulta që janë duke na shoqëruar në këto moment. Ishte me ne këshilltari për mediat pranë bashkisë së Pogradecit, Artin Halili. Artin, të përshëndesim, punë të mbarë ty edhe të gjithë punonjësve të bashkisë së Pogradecit që po bëjnë të mundur që situata të normalizohet. Faleminderit.
Ndërkohë që do të përshëndesim se jo edhe gjitha ta punonjës, jo vetëm në bashkinë e Pogradecit, në të gjitha bashkitë e qarkut të Korçës, janë duke punuar gjatë gjithë këtyre ditëve, edhe në kushtet vështira atmosferike, që situata të jetë nën kontroll, të kemi rrugë të hapura, të mos kemi zonat izoluara, banorë që kanë probleme me qarkullimin, apo edhe për qarkullimin e mjeteve, sidomos në akset nacionale, e tha dhe Arti pak më parë që fundjava ka qenë të mbushur me turistë dhe kjo ka treguar që e duan Korçën, edhe pse me temperatura të ulta dhe rrugët kanë qenë të hapura për sa kohë turistët e kemi patur këtu. Jan punojësit e pastrimit apo të ndërmarrjes së shërbimeve publike dhe të firmës së pastrimit, të cilët si thua grisin atë perdën e mëngjesit dhe janë zoditë në lëvizje për të pasur rrugë të hapura, trotuare të pasuara nga dëbora në mënyrë që ne të kalojmë sa më lirshëm apo jo. Edhe nga autoriteti rrugor shqiptar që ne i falenderojmë të gjithë për punën e bërë realisht me gjithë storeshe bore edhe me intensitet të lartë në fakt që kishin munguar në qarkun e Korçës dhe me këto temperatura që nuk kishin kapur ndonjëherë. Të mendosh që kanë shkuar minus 17, minus 18, është bërë vërtet një punë e mirë, kështu që faleminderit të gjithëve. Mirë, bëni kujdes me qarkullimin edhe për kalimtarët dhe për këmbësorët e kam këtë për të mos patur kështu probleme me fraktura e të tjera e tjera. Shmangni lëvizjet e panevojshme, ashtu siç ka thënë edhe Arti, kujdes të gjithë drejtuesve të mjeteve për përdorimin e gomave dimërore, të zinxhirëve aty ku është e nevojshme, por edhe për shpejtësinë e limituar që duhet të respektojnë, sidomos edhe rregullat e qarkullimit rrugor që gjithçka të jetë ashtu siç duhet. Shmangia e lëvizjeve të panevojshme në fakt është shumë aktuale dhe me situatën në të cilën ndodhemi. Aq më tepër për Covidin. Kështu që të moshuarit, gjyshit, ju lutem mos dilni nga shtëpia nëse nuk keni diçka emergjente. Besoj për këto bletë të shpejta. Autorizon në base fqinje. Ta nga zhëm edhe të rinjtë. Dhe t'i blenjë të gjitha ato gjërat e domozoshme për ditën e tyre. Mirë, urojmë të keni shëndet të plotë të gjithë ju që jeni duke na ndjekur. Ne mbyllim kështu bisedën në pjesën e tretë të programit Thuaj Mirëmëngjes. Shkëputemi për pak muzikë dhe rikthehemi me të tjera rubrika.